Që LDK-ja, sa po thoni me thonë, 20, s'pe di, se po veç shifra pra. Po. Po dhe 23, 24, O, jo, o, Rami, që pe pranojmë Rami. Po, që ajde ngritje, po ku? O, Rami, veç pak, lutem. Ku? Ti po thu, s'po du me i hup tre deputet, në ndërkohë po shkon po negocion me Albinin, dhe 15 deputetet e tu, po shtin me votu kandidatin e Vetëvendosjes. Ti pja jep 15-in. S'është Se opozita, Ja, opozita, prit, prit. lutna, opozita, S'është e vërtetë që? Opozita ka rregull, a e dini pse me 40 nënshkrime? A e dini pse me 40 nënshkrime thirret seanca e jashtëzakonshme? Sepse u konsideru që ajo që është pak ma shumë një e treta me pas një fuqi. Ja kanë lonë një fuqi me thirrë sa herë dojnë. Janë këto të arsyeshme. Nëse ti i ki një tretën e deputetëve, po që ata një tretën e deputetëve, i jep në shërbim të pushtetit, nuk të vynë heq, Ja, ti po Veç thu pak. jepin në shërbim të bllokadës. Me logjikën e një, po pse marr bllokad? Jo bllokad, ti po lyp bllokad. Bllokad bën Albin Kurti. Kush? Na e qesim kandidatin, apo të vynë votat, kandidati i opozitës, është ky kandidat. Po s'kan. E, po nëse s'kan, pse m'ja votu Albinit? Po si është Albin, po lypin konsensus, o i nderum. Ai po thot kartë vetëvendosjes, nuk ka ti po- Albini, bile kjo është e çuditshme. Me pas fitu Dardan Mulliqaj e 51.1. Aj zoti na rujt. S'kish shu 5 president besoj. Amo, ju, Ose unë i dikush kisha tjetër, thonë, zgjeroni imagjinatën se po dalë edhe Mire, edhe pas- të dy çështje. veç më Zgjeroni pak vese imagjinatën. për tuk. Unë po them që kjo ideja që po don jo partijak, kjo është tipike e pushtetit autoritar. A e din që ka kryeministrin në Shqipëni, në Serbi emnin? Unë se di sot. Për një mes s'po e Jo, ka. jo, ashtu se ti, më fal. Besoj që asnjëri për neve, se ndoshta ushtrimet e. Ka qenë Brnabić. Jo, e do e di. Që Po, ta nuk e di, trim, a e po, dini nuk na e di, joni? Nuk e di, fatkeqësisht nuk e di. Edhe pse Serbia nuk është shtet presidencial. Është si të na. Bile edhe ma pak kompetenca ka. Jo, është kryeministror, na është kryeministror. Po pidite? Vetëm varet kush është A pe kryeministër, dini kush është kemi shtet president. fqin, armik, unë politikan, ti politikan dhe analist, ky gazetar, ai analist, edhe kem përcjellë Se rajonin. kemi pas kur Po na prit pikë veç pak, referuese o për veç pak Serbinë, lutna. mos ja.